aparaturat mjekësore që do të hynë në territorin shqiptar do të duhet të certifikohen paraprakisht nga një agjenci ere që do të emërtohet Agjencia Kombëtare e Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore. Vendosja në treg e një pajisje do të jetë fillimisht e regjistruar në agjenci në përputhje me standardet që ajo ka dhe ato që duhet realizojë. Gjatë raportimit në Komisionin e Shëndetësisë dhe Çështjeve Sociale, ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj ka sqaruar projekt-ligjin më të ri të qeverisë për pajisjet mjekësore. Deri sot që flasim, tregtimi i pajisjeve mjekësore në Shqipëri nuk është i rregulluar. Importohen si çdo lloj malli tjetër në Shqipëri. Projekt-ligji krijon rregulla se si do të bëhet importimi i tyre, prodhimi i tyre, përdorimi i tyre, mirëmbajtja e tyre dhe gjurmueshmëria. Mbledhja e komisionit nuk ka kaluar pa debate, pavarësisht se në sallë mungonin deputetët e opozitës. Deputeti i LSI-s Petri Vasili u shpreh kundër ngritjes së agjencisë së re. Nga ka ky mendim për të ndërtuar një super agjenci të tillë pa eksperiencë as të mbashme, as të kaluarës, as të tashmes, as të mundutje. Po ilustroj Franca, Kroacia, Slovenia, që janë vende anëtare të Bashkimit Evropian, e kanë në një institucion të vetëm edhe barnat dhe materialet mjekësore. Krijimi i dy institucioneve do të ishte një kosto shtesë në pjesën administrative. Në vitin 2007, ky dokument, pra strategjia kombëtare për menaxhimin e pajisjeve mjekësore, propozohet qartë dhe modeli i organizimit, që do të ishte agjencia shtetërore e pajisjeve mjekësore. Jam kategorikisht kundër bashkimit të qendrës kombëtare të kontrollit të barnave. Kjo gjë ne na krijon një raport e para jo normal me donatorët ta. Agjencia që propozon ky ligj do të ketë për detyrë vetëm të regjistrojë apo të notifikojë çdo lloj pajisje që do të përdoret në shëndetësinë shqiptare. Pas diskutimit në parim, Komisioni i Linjës pritet kalojë nën për nën projekt-ligjin për aparaturat mjekësore.